Është organizuar në qendrën kulturore të fëmijëve në Lezhë, festivali Rock Fest 2, me pjesëmarrjen e talenteve të reja të cilët konkuruan në muzikën rock, si dhe zhanreve të tjera të muzikës rinore alternative. Ky spektakël u mbështet nga Bashkia e Lezhës, Drejtoria e Turizmit, Kulturës, Pallati i Kulturës në Lezhë e tjerë. Në fakt vetëm një dilemë kishim për shkrimin e tretë, sepse ishin dy materiale shumë të mira, dy zë, një djalë dhe vajzë shumë të mirë. Me rëndësi është që edhe ato që nuk marrin çmim sot e di që është klishe dhe do thoni jo po bla bla bla, po ai që nuk merr çmim, nuk merr çmim, është fakultative, unë nuk di të kem marrë shumë herë çmime, po shpesh herë kemi pas sukses, edhe më rëndësishme pas sukses, po çmimi i tretë do shkojë për Bardhok Tushaj. Shumë mirë, Bardhok. Është një eksperiencë shumë e bukur, po unë që e kam provuar. Edhe kështu që jo vetëm prej meje ose prej tjerëve, po doja që të gjithë të merrin pjesë në kështu lloj evenimentesh. Ne kemi zgjedhur që çmimin e dytë sot ta fitoj Denisa Delia. Është treja parë që marr pjesë në Rock Fest dhe ditën që ishte një eksperiencë mallëngjyese dhe mjaft e bukur dhe i ftoj gjithë rinjt dhe moshatarët e mi që të jenë më shumë të aktiv në këto aktivitete të tilla. Çmimi i parë ne si ri kemi vendosur që dua ta mirëpresim me një duart rrugitje shumë të madhe, një ndër preferuarat e mia, Erina Zefi. Edhe për gitaristën. Është thjesht tera parë që performojmë dhe thjesht jemi bërë si grup tani. Si u duket? Shumë e bukur. Eksperiencë shumë e mirë. Do vazhdojmë? Besoj se po. Sot realizojmë aktivitetin Rock Fest. Është një aktivitet në fillim për të zhvilluar talentet e reja që ka Lezhë. Ndoshta ne fokusi kryesor e kemi në edhe në muzikën klasike, siç është ndërthurur edhe fusha e rockut, e popit. Në mënyrë i herë është që promovimi talente të reja, evidentimi tyre, por Lezhë ka qenë themel dhe bazament i rokut edhe në vitet më parashme, ku ne kemi të njohura këtu si që janë edhe grupet Djemtë e Detit. Juria përfaqësuar nga tre të rinj që kanë kontribut të veçantë në artin e muzikës shpërndan tre çmime për konkurentët më të mirë në performancën e tyre.